Partia Demokratike ka arritur në konkluzionin, bazuar mbi fakte dhe argumenta, të një hetimi disa mujor të bërë nga Departamenti Antikorrupsionit në Partinë Demokratike, se deputeti Koço Kogdhima ka përfituar fonde publike nga pasuria e qytetarëve të Republikës së Shqipërisë. Kjo është rreptësisht ndaluar nga kushtetuta dhe sjell automatikisht përfundimin e mandatit të tij. Është provuar se nga shtatori i vitit 2013 deri në datën 6 shkurt të vitit 2014, kur sipas ekstraktit të QKR-s që Partia Demokratike ka marrë dhe në momentin kur deputeti Koço Kogdhima është tërhequr nga aksionet e kompanisë Abisnet, ai ka përfituar të paktën 150 raste të kalimit të fondeve publike në llogaritë e kompanisë së tij. Vim këtu bazuar në nenin 70 të kushtetutës, e cila thotë që deputetët nuk mund të kryejnë asnjë veprimtari fitimprurëse që buron nga pasuria e shtetit. Neni 71 i kushtetutës, i cili thotë se deputetit i fillon mandati ditën që ai shpallet i zgjedhur nga Komisioni Përkatës i Zgjedhjeve. Ligjit 93/67 të vitit 2005, ku deputeti nuk duhet të jetë antar i bordeve drejtuese të organizatave fitimprurëse, nuk mund të jetë as drejtues, nuk mund të ushtrojë veprimtari private që krijon të ardhurën në formën e personit fizik tregtar, ortakëri personash fizik e kështu me radhë. Provat janë të qarta. Provat janë të depozituara edhe në kërkesën që Partia Demokratike ka paraqitur pranë Kuvendit të Shqipërisë. Për këtë arsye ne kërkojmë kryetarit të Kuvendit të vërë në lëvizje një orë më parë të gjitha procedurat e parashikuara nga ligji, nga rregulloria e parlamentit, nga kushtetuta dhe nga vendimi i gjykatës kushtetuese për cilin ne kemi një precedent, precedentin e rastit të deputetit Beqja. Kërkesën e plot me të gjitha rastet e detajuara të 150 pagesave të marra nga kompania në fjalë, pra të shkeljes së kushtetutës, do ta kenë të gjithë përfaqësuesit e medias, së bashku edhe me ekstraktin e QKR-s, që vërteton që deri në datën 6 shkurt të vitit 2014, deputeti ka qenë drejtues i kësaj kompanie dhe aksioner i kësaj kompanie.